Apo propozon një referendum po, për të pyetur nëse duhet që filmat shqiptar të censurohen ose jo? Po. Interesant. Sigurisht nuk censurohet krimtaria, po të pyetësh me Blanin, edhe si specialist i kësaj, krimtaria është e lirë. S'mund të censurohet. Jo, për shembull, të thon, filmi Komisari po? Memo? Po. Nuk do e vetëm. Po thua ti, po mos e shikoj, po dua unë të shikoj. Kush je ti që më heq mua të drejtën? Nuk jemi pra në sala të mbyllura, të detyruara që po i vendosim njerëzit, po i rreshtojmë. Sot janë në alternativa. I bie të kthesh gjyqet e komunizmit në këtë mënyrë. Po jo, është një cenzurë tjetër kjo. Cenzurë tjetër. Këtë cenzurë ne kemi kaluar për ato vite. Dhe unë e di mirë se si ishte cenzura dhe autocenzura. Se që të bëhesh një film, nuk është ka që letë. Filmi vinte i organizuar, i planifikuar, i shkruar, i lexuar, i aprovuar, i diskutuar, i miratuar, i cenzuruar.